Shoqeta Dursi Autokton ka organizuar pas ditën e sëmërkurës një aktivitet në kuadër të 30 vjetorit të themelimit të shoqatës Dursi dhe ndërimin me titullin e lartë deri kombit pas vdekjes nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Fjalën e hapjes e mbajti kryetari në detyrë i shoqatës Dursi Autokton Abdullah Delialisi, i cili ka vlerësuar rrugtimin e bërë në këtë harë kohor nga 10 shkurti 1991-shit që përkon me themelimin e kësaj shoqate. Sot, në këtë aktivitet jubilejt të 30 vjetorit të shoqatës Dursi, ndjehem shumë i privilegjuar që të nderoj me pjesëmarrjen e këtij shkëlqyesie të zotit Ilir Meta, presidenti i Republikës. Mirë se erdhe, zoti president. Ju shumë të lejë pa përmendur këtu për të gjithë kryetarët e bashkisë Dursit që kanë përkrahur këtë shoqatë në veprimtarinë e saj që në fillimet e themelimit dhe deri sot. Të ndjeri zotin e Vullçeta, Zoti Tomor Gënemi, Zoti Angjele Goreja, Doktor Miri Oti, Zoti Lefter Koka, Zoti Vangjush Dako, si dhe Zonja Emiliana Sako, kryetare të tyre. Për pjekët e intelektualve dursak, por të krijuar një shoqatë në mbrojtje të vlerave të qytetit, si historike, arkeologike, urbane, kulturore, artistike, të ngushëtuara këto me vlerat e shpikatura të kësaj qytetarie të lashtë 3000 vjeçare, si mikpritja, harmonia, solidariteti, kulmuan si sot 30 vjet më parë në 10/2/1991 me themelimin e shoqatës Dursi. Nderojmë me shumë respekt prej ish kryetarëve të saj, doktor Poçë Mojsiu, Alin Midorizin dhe zotë Shpëtime Tani, të cilët sot nuk janë vetëm fizikisht për nesh, por kanë lënë të paharruar veprën e tyre. Në këto 30 vite, shoqata ka mbajtur gjallë jetën artistike tashmë me 3 festa tradicionale në vit, duke dhënë gjithashtu dhe shumë nderime qytetarëve dhe bizneseve që kanë kontribuar në vite në historinë e qytetit në zhvillim tregtar, industrial, ekonomik, artistik, sportiv e tjerë. Shoqata u rrit nga viti në vit dhe sot të muron rreth 6300 anëtarë. Në këtë jubile të saj, për fat të keq, në kushtet e mbylljes për shkak të pandemisë, ne festojmë me numër shumë të kufizuar, por jemi të sigurt që të gjithë qytetarët do ta ndjekin nëpërmjet ekranit. Ndërkohë, në fjalën e tij, presidenti i Republikës Ilir Meta u shpreh se do të mjaftonte zbulimi i dy prej monumenteve arkeologjike më të rëndësishme, si Amfiteatri Antik i Dursit dhe Mozaiku Bukuroshja e Dursit, për ta bërë të përjetshëm kujtimin e Evangjelit Toçit. Shqipëria dhe Mbarkombi janë mirënjohës atij për një sër zbulimesh dhe studimesh në ndriçimin e identitetit kulturor dhe qytetërimit tonë të lashtë. Prandaj ka ndodhur që në harkun e 4 dekadave, një individ ka shërbyer ka shumë pasurisë kulturore të një qyteti, sa ka bërë i minjor Vangjel Toçi për Dursin. Do të mjafton të zbulimi i dy prej monumenteve arkeologjike më të rëndësishme të vëndit, si Amfiteatri Antik i Qytetit, Muzaiku, Bukuroshja e Dursit, apo dhe themelimi bibliotekës qytetit për të bërë atë të pavdekshëm. Vajza e arkeologut të nderuar Vangjel Toçi, e cila mori edhe dekoratën deri kombit dhën pas vdekjes së tatit, nuk i fsheu emocionet, ndërsa falenderoi dhe ata që mundësuan dhënien e këtij titulli të lartë. Në emër të familjes, falenderoj Presidentin e Republikës për nderimin e lartë që vën figurës së babait tonë. Një falenderim të veçantë shkon për shoqatën Dursi, për kujdesin për të nderuar figurën e babait tonë. Aktiviteti vijoi me një video dokumentar i cili pasqyroi punën dhe takimet që ka realizuar kjo shoqatë në 30 vite, që nga shkurti i 1991-shit kur u themelua. Ndjesim mas dite që punoheshim në një nga zyrat e bashkisë. Unë jam në personat e ta që janë prezentuar në ide e familjes shoqatës Dursit. Jo fitim kruse, që me mbështetjen e të gjithë qytetarëve të Dursit dhe jo vetëm, jep kontribut të çmuar në jetën kulturore, artistike e në mbrojtje të trashëgimisë kulturore e historike të Trevës, ku jetohet prej mbi 3000 vitesh. Në hollin e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu ishte hapur edhe një fotoekspozitë me momentet më të përzgjedhura nga rrugtimi i shoqatës Dursi.